Qytetarë të ndëruar, jemi në qytetin e Podujeves të familja Ademi, të vllau jon Bajram Ademi. Kemi ardhë mi pru drutë të dimrit nga një vllau joni i cili ka dëshiru që tjetë anonim. Allahu e shpërbleft, Allahu e ndëroft. Qytetarë të ndëruar, këtu jemi në qytetin e Podujeves të familja Ademi, të Bajram Ademi. Kemi orë mjapru këto drutë të dimrin nga një vlloj joni i cili ka dëshiru që tjetë anonim, i ka ndimuar kësaj familje me drutë dimrit. Allahu e ndëroft, Allahu e shpërbleft, ne ja kemi mundësuar edhe sharrën mjapre drutë çdo sen nga vlloj joni i cili ka dëshiru që tjetë anonim. Allahu e shpërbleft, Allahu e ndëroft.